E trisht. Ndahet pa pritur nga jeta aktori i njohur në moshën 44 vjeçare. Është ndarë nga jeta aktori i njohur i kinematografisë turke, Umut Avci. Aktori pësoj më piksje në tru dhe për 15 ditët e fundit ishte në spital në luftë për jetën. Lajmin për vdekjen e Avci e ka bërë të ditur kolegu i tij, aktori i njohur Levent Kan. Kan e ndau trishtimin e tij duke thënë: "Ky është një lajm që më trishton shumë. Kam humbur një mik shumë të talentuar dhe zemër mirë, me të cilin ndava skenën me shfaqen Gugu Kusu rreth 7 vjet më parë." Umut Avci, i cili humbi jetën në moshë të re, luajti në filma si Hep Uek, Verkaç, Ai Lece Saskins, Bir Zamaklian, Kibris.